shkruan Enver Obelli. Pushteti I socialistit Tiranës bashkë me ambasadorin turk dhe agjensin turke për bashkëpunim dhe koordinim TIKA pas kanë mbjell në Tiranë 251 pemë në kujtim të dëshmorëve të 15 korrikut në Turqi. Bëhet fjalë për njerëzit që u vranë gjatë tentimit për gru shtetin në Turqi 5 vjet më parë. Rrethanat e kësaj ngjarje nuk janë sqaruar ende, sepse një hetim të pavarur e pengon pushteti atjeshëm. Vetë presidenti turk atë botë pati thonë se përpjekja për puçi ishte dhuratë e Allahut, që ngatëherë Turqia është ndërruar në shtet autoritar. Mira njerëz mbahen në burg me akuza të dyshimta apo të fabrikuara. Drejtësia e ka humbur pa ansin dhe pavarësin. Janë dënuar 4900 veta, prej tyre 3000 me burgim të përjetshëm. Dhjetra njerëz janë kidnapuar në botën e jashtme nga shërbimi sekret turk, si në rastin e Kosovës. Sigurisht që mes të dënuarve ka të tillë që janë fajtor, por vala e represionit nuk është e justifikueshme. Pastaj çështja e grushtit të shtetit në Turqi është çështje e politikës së brendshme turke dhe aty nuk duhet të përzihet politika shqiptare duke u bërë vasale e pushtetit aktual në Ankara. Në vitin 2019 kryetari I Tiranës lejoi vendosjen e një pllake për kujdimore për dëshmorë morët e Erdoganit. Sjelljet gjunjëzuese të Erion Veliajt ndaj Turqisë janë të rrezikshme, të papërgjegjshme dhe të dëmshme për Shqipërinë dhe kryeqytetin shqiptar. Një politikan I përgjegjshëm nuk I shkon pas me kovë një ambasadori për t'ia uitur pemët propagandistike. Politikanët e përgjegjshëm kujdesen që të mos përdhoset dinjiteti nacional dhe kryeqyteti të mos trajtohet si një vilajet post-osman. Është shqetësuese që këto veprime të bajraktarit të Tiranës nuk ngjallin protesta nga mediat, nga shoqëria civile, nga opozita, nga institucionet e dijes dhe nga intelektualët shqiptar. Kjo heshtje ka ndikuar që sundimtarët turq ta trajtojnë Tiranën si bahçe të babës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.